Në qershor as një familje nuk do të faturohet më afrofe. Kompania shpërndarjes së energjisë do të pajisë me maca 35.000 konsumatorët, të cilëve ju mungon sahati dhe pashtu do të zvendësohen edhe të gjithë macit e dëmtuar. Duhet të mbyllim 35.000 abonentë që janë pa matje, që faturohen afrofe. Kështu që numrat e matjeve ne kemi, macat i kemi blerë, i kemi prokuruar. Në 2015 OSHA e bleu 59.000 maca dhe ka nisur procedurat e prokurimit për të blerë dhe 35.000 të tjerë. Pastaj do të jepet prioritet masave të dëmtuar dhe më vonë lidhjeve të reja për këtë sasi masash që kemi prokuruar. Enti Rregullatori i Energjisë ka vënë dy herë afat kompanisë së shpërndarjes që të mos faturojë afrofe, por ky vendim nuk është zbatuar. Shkak janë bërë mosmarrëveshjet me kompanitë që Çezi dikushëm kishte bërë kontratë për të bler maca, por çmimet ishin mjaft të larta. Sipas OSHA-s, problemi është dëmtimi vetë i macit nga klientët e saj. Deri tani kompania ka bërë 400 kallëzime në prokurori.